Zoti Server, drejtori i programit për menaxhimin e konflikteve në Fakultetin për Studime të Avancuara Ndërkombëtare në Universitetin Johns Hopkins, thotë se njoftimi i zyrës së prokurorit posaçëm ishte i papritur. Ishte një lëvizje dramatike. Prokurorët nuk shpallin normalisht akuza para se ato të jenë konfirmuar. Kjo është e pazakontë. Zoti Server thotë për zërin e Amerikës se kjo ka implikime serioze për Kosovën. Është një vend i ri me institucione ende të brishta dhe që papritur përballet me një sfidë jashtëzakonshme. Profesor Biber, drejtori i Qendrës për Studimet e Evropës Juglindore në Universitetin e Gracit, i tha zërit Amerikës se njoftimi para datës që ishte parashikuar për vizitën nuk ishte i rastësishëm. Is be... Një gjë është e qartë që zyra e prokurorit të posaçëm ishte shqetësuar se ajo vizit apo aktivitetet e lidhura me të mund të vinin në rrezik efektivitetin e akuzave ndaj presidentit Thaçi. Prokurori i specializuar tha se gjykoi të dhomëzoshën nxjerrjen e këtij njoftimi publik për akuzat për shkak të përpjekjeve të përsëritura të Zotit Thaçi dhe Veseli për pengimin dhe sabotimin e punës së gjykatës së posaçme. Zoti Server thotë se kjo nuk ishte një gjë e paditur. Zotë Bivër bje dhe akord. A i thotë se ishte gjithmon e pritshme që zyra e prokurorit të posaqëm do të merej me raste serioze dhe me zyrtarë të lartë. No that... Nuk ishte befasi dhe të gjitha pristim që Hashim Thaci Do të ishte pak të paktën një nga kandidatët kryesor, mbi të cilin do të ngriheshin akuzat dhe që ai do të ishte interesuar të parandalonte ngritjen e këtyre akuzave. Profesor Bieber nuk mendon se administrata amerikane kishte lidhje me kohën daljes së njoftimit, duke pasur parasysh se Zoti Thaçi ishte partneri kryesor në bisedime dhe i administratës amerikane, ndërsa Zoti Server thotë se ka të vështirë ta imagjinojë që shtëpia e bardhë nuk ishte në dieni. Vendimi i prokurorit të posaqëm për të bërë publike akuzat në e presidentit Thaci, ende pa konfirmuar nga gjukatësi, është diçka e pasa Një zëdhënës i Departamentit të Shtetit Thazërit të Amerikës, se shtetet e bashkuara inkurajojnë gjukatën speciale për Kosovën dhe zyrën e prokurorit të specializuar të përmbajnë mandatit të tyre, dërko që avancon kjo qështje për me sistemi të drejtsisë. Zëdhën se tha gjithashtu se shtetet e bashkuara besojnë se ngritja e akuzave njoftuar nga prokurori specializuar është një hap për para në procesin e realizimit të drejtsis dhe ripajtimit në Balkanin përëndimorë. Kryeministri Abdullah Hoti i Lidhjes Demokratike të Kosovës, edhe para një zhvillimi të tillë, ishte në një pozicion të brisht politik me një epërsi prej vetëm një vote në parlament. Me njoftimin e akuzave ndaj Zotit Thaçi, një figur qëndrore e politikës së vendit, pozicioni i Zotit Hoti përsa i takon çdo lloj negociate në lidhje me të ardhmen e Kosovës do të psohet edhe më shumë. Megjithatë, Zoti Server thotë se edhe më parë nuk pritej që takimi të shtunës do të sillte ndonjë arritje të tjetë madhe i dërguar i posat shëm Grenell e kështë të bërë të qartë që takimi pritej të përqëndrohe të këqështjet ekonomike dhe të me interes të përbashkët. Profesor Biber thotë se me një shumis që ka deficit legitimiteti, gjdo marveshje bëhet edhe më e vështirë, përveç kësaj to have an agreement between Serbia and Kosovo you need it. Për të pasur një marrëveshje duhet të kesh një konsensus dhe një strategji të përbashkët me shteteve të bashkuara dhe Bashkimit Evropian. Ndërsa mbeten ende shumë pikë pyetje lidhur me njoftimin e akuzave, diçka është e qartë. Ecuria e mëtejshme e bisedimeve ndodhet në një udhëkryq të vështirë. Për zërin e Amerikës, Keita Kostreci, Washington.